Çifti i njohur Donald dhe Beatrix duket se po kalojnë një kohë krize në marrëdhënien e tyre. Kjo gjë u pa gjatë festës së organizuar mbrëmjen e djeshme për ish-banorët e Big Brother VIP. Dyshja nuk janë shfaqur në asnjë moment së bashku. Donaldi ka qëndruar në tavolinën e tij me vëllain, Elgit Dodën dhe të tjerë personazhe, ndërsa këngëtarja ka qenë vetëm me vëllain Alban Ramosaj. Ndërkohë, detaj tjetër që ka konfirmuar krizën në marrëdhënien e dyshes është se Albani nuk e ndjek Donaldin më në Instagram. Ai e bëri follow kur motra pranoi lidhjen, por duket se ka marrë një tjetër vendim. Kështu ka ngritur edhe shumë pikë pyetje mes lidhjes së çiftit.